Me hyrjen në fuqi të vendimit të ekzekutivit për lejimin e veturave pa kufizim vjetërsie, është shtuar dukshëm numri importit të rregullt të veturave të përdorura. Zëdhënësi i doganës së Kosovës Adriatik Stavileci për Tribuna Channel tha se krahasuar me periudhën kohore të fillimit të vitit 2014 me atë të vitit 2015, janë shtuar më shumë se 700 vetura, apo shprehur në përqindje, është më shumë se 13%. Vitin 2014 ne kemi pas dika 5200 automjete importuane deri në fund të muajit maj. Kurse në vitin 2015, domethënë vitin aktual kemi 6000 mbi 6000 automjete, kështu që rritja e cila ka ndodhur prej afër 700 automjeteve më shumë se viti i kaluar, është kryesisht në këta dy muaj, domethënë në muajin prill dhe në muajin maj. Stavileci shtoi se shikuar nga kjo rritje importi të veturave të vjetra janë krijuar edhe të hyra, të cilat krahasuar me një vit para prak janë rreth 15%. Në vitin 2014, taksat kanë qenë afër 12 milion euro të mledhne për këta 5 mujtë partë vitit, kurse në vitin 2015, taksat deri tani janë në 13.9, pra fërsisht kemi në rritje, kemi rritje prej 15%. A i bëri apel tek qytetarët që mos të importojnë vetura shumë të vjetra, sepse ato i nënshtrohen homologimit dhe mund të kthehen nëse nuk i plotësojnë kriteret për qarkullim. Lidhur me çështjen e normave për veturat e vjetra të hyra në Kosovë për të mbrojtur ajrin nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, është krijuar një grup punues. Përmes postës elektronike, Bedri Halimi, kryeinspektori i inspektoratit të MMPH-s, tha se nga ministria është formuar një grup punues për plotësimin dhe ndryshimin e udhëzimit për normat e lejuara të shkarkimeve në ajër nga burimet e lëvizshme, e ku janë të inkorporuar ekspertët disa ministrive.